Po, po shiko, përgjimin, a kjo e vepron në Bosni ligjit, qka të që vepron brana ligjit? Pa vendim gjikotës, a ko drejt me përgju? Jo, shiko, përgjimit të AKI-s nuk mundën me konë provë para gjikote. AKI e mundet përshamën të përgju ty. A mu pa vendim gjikotës, a ko drejt me përgju? O, mundet me të përgju. Aja është e përshamën që Sadria e ka njësë me pështjel. Edhe tash, ajo e informan, dhe më thonë, prokurorin, gjukocën, gjukota e ja plejen me të përgjue, për gjënë tjetër kush, tani tjera organe, edhe tani tjera organe mujnë me të qitë para... Ta vesmi Fatmirin se e koni një dishka interesant, Fatmir, apo të kytuhet, regjia nëse banë qatë biset, apo të kytuhet që ke biset, që ka dhe më thonë këtu? Kjo është Petar Miletić. Ne zgjen një Petar Miletić. Po. Ka qenë ish qytetar i Albin Kurtit, a? Do e para një viti, ta ne ka onë do rjeqë. Qëka onë ke bisit, Fatmer? Kë, jo ne i thëmë hajden ka të tëtë në një lokal, në një restoran. Hajtë lecëve ketë, Fatmer, për publikër. A li moram të dadë, po? A i më thëtë duhet në njërë diskretet shifemi, unë i thëmë hajden moram ka të tëtë, po të presë. Në serio, që ato e rrëtë e gjithë? Jo, më qëfar, thëtë, atje apo mua, gjithë, thëmë, atëherë të shifëm i në mëromje. Hajtë, thëtë kë... Mendo diçka, ose hajtë të unë në banes. Edhe, ta shune kërë e pyëta Masanej Miletićin, thëshë, e ku pëjde ty që puna për cilëme? Pa përbesim konë me ty thënë ka tëtë, kë ka qënë këshqetarë, e ka pakua Gjermën të unë këshqetarë i Kurtit. Edo ka qënë në këshqetarë i Kuvendit, një kuë i plakosën, në tha, si më dollë pej hotelit, sirius, tha më ka thirë pej kabinetit Kurtit, ta më tha, qka të tha Fatmiri? Unë me të vërtet bisedova me to, por ishte qështi krejt, falem punë e një moti ato, do ma unë ka vite, pej kur muhet, edhe tash... Ka unë dërheqja? Ska unë për këta dërheqja, ka unë dërheqja për muhabet të tjera. Pa ndë o tut njeri, më tut ku ka tut ka pak. Por kjo është shembul eklatant, që egziston, si qërë AKI-ja ka dhej plëtsisht të njëzë që përët. Po dhe, sa është përsiguri këmëtore, edhe jam shumë ditu që një kodë caktu mi marrë dhe me mua, sepse vetë aktiviteti im, zyrja jam e institutit në Beograd, zyrja në Shkup, zyrja në Podgoric, zyrja në Prishtin. Nështë ta që e ka po që këmë ose të morë vërë me televizionë. Dëbën... Ka dojnë ploga për televizionë. Dëbën interesant për... Agencionin Kosovarët Inteligentës. Fatmir, a u që kjerë dhe shëja? Edhe përshka këtë kalume stime që dikur këmë punuën në sigurim shtetënërë të Kosovës. Nuk të bedu i malet. Në kodër të Kostavizje, përse se ko nuk të batër pa kanë qërë. Slus besh dana, që që dojnë? Apo kizje me kështë, dojnë mund. Dhe kjo është gjënë edhe përshka këtë deklaratave të mija publike të cilat... A u që kjerë dhe më dhonë? Policie private dhe jona Mihajlit, që e ka, me përcilë gjithë të njerëzit. Kush me ka për repo? Sepse, nga ati, kërë ka thirë, Miletićin, dikush pej kabinetit, a im ka kalëzua dhe kush, pej kabinetit, qatë tha Fatmiri, dhe më honë, dikush o konë mrejnë, në e që në ka fotografu, ja ka që fotografit, kjo është qështje private, se AKI-ja nuk i bëhë. Më në mësë konë sami, ja. Edhe, është nërmole krejt me të përcil institucioni i shtetit, por këtë du të me bu me legjë. Edhe unë këtu nuk pajtona me... Në Zhbedin Spajim. Në Zhbedin Spajim, që arsio. Unë nga 2 vjetë të gjysh këmë punuhe vetë në sigurim sekret të Kosovës, dhe e di që, kur është dosh me përgjuhë për shaman në Zhbedin Spajim, apo Sadrin Merë, apo këtë qovë, pati jetër është dollë vendimi gjykatës me qenë. Oshte, nuk e mujt, me letë që ashtu është? Nuk e mujt, edhe AKI-ja e ka këta, nuk mund është me... Po se ndryshë është ingjizimi pa autorizum? Për Lirimin, Mehmetajn, për Berat Bozhalën, Ilir Mirena, edhe të tjeret, o dëshmue që jeshtë bërë pa drejtë. Për arsy se, duhella i farë Slobodna Bosna, që ka hume jo, e murën RTK-ja dha dorëheqje drejtoresha gjenerale RTK-s.